Mirë se erdhët në InfoPlus, me lajmet e fundit dhe mysafir në studio, do të jemi bashkë për gjatë një ore. Mbrëm krejt papritur në kulmin e protestave të opozitës në Beograd, e cila akuzon prezidentin Aleksandar Vučić për vjedhje votash e manipulim të zgjedhjeve parlamentare të 17 dhjetorit Petar Petković, drejtori zyrës së ashtu quajtur Zyrë për Kosovën në qeverinë e Serbisë, dha një lajm që muaj më parë do të dukej gati i pamundur. Petković tha se qeveria e Serbisë vendosi ta mundsoj lëvizjen e lirë të gjitha automjeteve nga Kosova në territorin e Serbisë për arsye praktike. U shpreh se vendimi do të hyjë në fuqi nga 1 janari. Aktualisht, akronimi i RKS-i targave dhe emblema shtetërore e Kosovës mbulohet me letra ngjitse në territorin serb. Sidoqoftë, marrveshja për targa ishte arritur në vitin 2011 mes Kosovës dhe Serbisë, që nuk u zbatua asnjëherë nga ky shtet dhe e njëjta ishte arsye për shumë tensione, si ajo e vitit 2021 në veri të Kosovës. Bashkimi Evropian ka përshëndetur vendimin e Serbisë për njohjen zyrtare të targave të automjeteve të Republikës së Kosovës. Sipas dhënësit të BE-s, Peter Stano, bëhet fjalë për një hap pozitiv në zbatimin e marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit, si dhe për detyrimet e mëhershme të dialogut lidhur me lirinë e lëvizjes. Sipas tij, ky vendim gjithashtu përbën një hap të në drejtimin e duhur drejt një integrimi më të mirë rajonal dhe evropian të Ballkanit Perëndimor, nga i cili në fund përfitojnë qytetarët e rajonit. Vendimin për njohjen e tabelave me targa RKS e ka konfirmuar më 25 dhjetor drejtori i zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Petar Petković. Tre të akuzuarve për sulmin në Banjsk, ku është vazhduar masa e paraburgimit edhe për 2 muaj të tjerë. Në njoftimin e gjykatës themelore, thuhet se të pandehurit do të mbahen në paraburgim deri më 24 shkurt të vitit 2024. Sulmi armatosur i militantëve serbë kundër njësive speciale të policisë e Kosovës ndodhi në fshatin Banjsk në veri të vendit më 24 shtator të këti viti, ku mbeti i vrar rreshteri i policisë Afrim Bunjaku dhe disa militantë serbë. Për sulmin në Banjsk ka folur edhe avokati i popullit Naim Çelaj. Ai në konferencën e fund vitit tha se situata në pjesën veriore të vendit ka qenë shumë sfiduese. Ndërkat sa i përket ligjit për zgjedhjet, ai tha se do ta dërgojnë në kushtetuese. Edhe për vetë avokatin e popullit, ky vetë ka qenë sfidues për shkaqet shumëta, kryesisht për shkak të problemeve që këtë vit u balafaquam me situatat ndryshme, trazira e probleme që lidhen me braktisjen e institucioneve nga komuniteti, nga të punësuarit e komunitetit sërb, pastaj viti kaluam filloj me, përfundoj me vendosjen e blokadave, e vendosjes pengesave për qarkullim të lirë, për me përfundu me një rast të për trond, si që ishte aji i Banjskës, ku humbi jetën një polis dhe u vranë dhe pjestar tjerë të atyre që ishin marë sulme ndaj polisve dhe forcave të rendit. Me gjitha ta, numri i ankesave dhe çështjeve që ka trajtu avokati i popullit këtë vit, do të pasqyrojmë për mes statistikave, po besoj që Petriti do të mbarcjellë. Në këtë vit ne kemi pranu 1507 një ankesa nga qytetarët. Për rastet e hapura për hetim janë 608. Numri ankesë i rastave të hapura si pas detyre zyrtare është 38. Prokuroria speciale ka ngritur akt akuzë kundër një ish gardiani i cili në periudhën e luftës ka punuar në burgun e Prishtinës dhe Lipjanit. Ai dyshohet se si gardian i ka keshtrajtuar të burgosurit shqiptar. Në njoftimin e prokurorisë thuhet se gjatë periudhës e luftës në Kosovë në vitin 98-99 në burgun e Prishtinës dhe të Lipjanit, në cilësinë e personit zyrtar dhe në bashkryrje edhe me zyrtar të tjerë të burgjeve, duke vepruar në kundërshtim dhe duke shkelur rregullat e të drejtës ndër kombëtare gjatë kohës së luftës, përkasisht konfliktit armatosur gjatë gjithë asaj periudhe kohore, në mënyrë sistematike i kishin keshtrajtuar të burgosurit shqiptar.
Prokuroria speciale ka ngritur akt akuz kundër 35 zyrtarve policor dhe 2 zyrtarve doganor, të gjithë punonjës të stacionit policor për mbikëqyrje të kufirit Qaf Morin dhe Qaf Prush. Sipas prokuroris speciale, ata akuzohen se në cilësinë personave zyrtar kanë marrë rushvet nga qytetarët e Shqipërisë dhe Kosovës, me rastin e kalimit në pikat kufitare kanë lejuar hyrjen e personave në territorin e Kosovës pa i verifikuar dhe pa i kontrolluar nëse i plotësojnë kushtet ligjore për hyrje dhe dalje nga teritori Republikës e Kosovës si pas legislacionit në fuqi. Për zhvillimet politike në vend, për zgjedhjet e mundshme parlamentare dhe për dialogun, për krijimin e asociacionit, për zgjedhjet në veri të vendit, do të flasim me deputetin e partisë Lëvizja Vetëvendosje, zoti Adnan Rustemi. Zoti Rustemi, mirë se erdhe në InfoPlus. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. Domosdoshmërisht, këtë bisedë do e fillojmë me lajmin që ka qarkulluar dje në media dhe sot, sa i përket pjesëmarrjes Lëvizjes Vetëvendosje në zgjedhjet e majit të 2024 në Macedoninë e Veriut. Do të merrni pjesë si subjekt, jeni bashkuar me partitë politike shqiptare në këtë vend fqinj. Jo, Lëvizja Vetëvendosje është subjekt politik e regjistruar në Kosovë dhe vepron në tërë territorin e Kosovës në përputhje me ligjin. Vetëvendosja nuk është subjekt regjistruar në Macedoni, prandaj as nuk kërkon pushtet atje. Lëvizja Vetëvendosje si subjekt politik padyshim nuk ndërhyn në punë të mbrendshme të shteteve fqinje dhe të asnjë shteti tjetër. Ndërkohë që përkrahja politike për ndonjë subjekt politik apo kandidat të caktuar, politikan të caktuar, bëhet padyshim mbi bazën e ideve dhe të programeve. Dhe madje do të thoja unë e mbështetur në tre shtylla: në socialdemokracinë, në kuptimin konceptual të fjalës, e të angazhimeve si motra politike, që është një fenomen ndërkombëtar i bashkëpunimeve, në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, por edhe në luftën kundër diskriminimit etnik, veçanti diskriminimit të shqiptarëve, por edhe të etnive tjera. Natyrisht, në rastin konkret, nuk bëhet fjalë për përfshirjen e Vetëvendosjes si subjekt politik atje, por që është do të thëjmë praktikë ndërkombëtare e bashkëpunimeve ndërmjet të themi subjekteve politike në orientime të njëjta konceptuale o ideologjike. Prandaj patëm reagime dje edhe nga Maqedonia zyrtare, Maqedonia e Veriut për këtë mbështetje që Lëvizja Vetëvendosje në këtë rast u jep partive shqiptare, me të cilat edhe mbështeteni në program, siç e that. Po, kjo është mbështetja është legjitime. Unë madje mendoj që është i kontribon edhe fuqizimit të bashkëpunimeve të ndryshme, edhe ndërshtetërore, edhe ndërkombëtare në luftën kundër korrupsionit, krimit organizuar, por edhe madje nxit le të themi zhvillimin e progresin shoqëror. Në këtë pikë nuk ka asgjë të keqe, por Vetëvendosja si subjekt politik nuk është regjistruar në Maqedoninë e Veriut dhe nuk synon pushtet atje, ndërkohë që le të themi angazhimi për të afirmuar të drejtat e shqiptarëve është legjitim në mjediset e caktuara politike. Mos harrojmë, Vetëvendosja ka anëtarë të ndryshëm, madje në vende të ndryshme të botës, nga Britania e Madhe deri në Japoni, madje edhe të përkatësive të ndryshme etnike, dhe ata kanë të drejtat e tyre me ligjet përkatëse të vendeve ku jetojnë për të le të themi për të realizuar mundësitë e tyre. Në rrafshin formal të fjalës, Vetëvendosja nuk është regjistruar në Maqedoninë e Veriut, nuk synon pushtet atje, ndërkohë që natyrisht me pritje të njëjta konceptuale, me programe të prafërta, me orientime të përbashkëta, padyshim, domethënë mbështet subjektet si motra, jo vetëm atje, por kudo në Evropë, në kuadër le të themi të këtyre konsorciumeve ndërkombëtare të bashkëpunimeve ndërpartiake. Po, dhe kanë qenë përfasues të Lëvizjes Vetëvendosje me datën 24 dhjetor në Shkup për të mbështetur, siç thoni zoti Rustemi, këto parti si motra të Lëvizjes Vetëvendosje, të cilat do të garojnë në zgjedhjet e majit të vitit 2024 në Maqedoninë e Veriut. Dhe me që tha që keni aktivista dhe mbështetës në Britani e Gjetiu, në anëmban botën ku funksionojnë dhe jetojnë shqiptarët, do të keni në këto lista aktivist të cilët e mbështesin Lëvizjen Vetëvendosje, do të hynë në garë në Maqedoninë e Veriut, me që nuk jeni të regjistruar? Nuk e di për kë e keni fjalën që ka marrë pjesë në këtë aktivitet. Është thënë nga mediat në Maqedoninë e Veriut. Po, nëse bëhet fjalë për shtetas të Maqedonisë e Veriut, që janë mbështetës e simpatizant, e basë edhe aktivistë të vendosis, kjo është legjitime
dhe këta, le të themi, këtë drejtën civile dhe politike e realizojnë si shtetas të vendit përkatës, jo si antar ose aktivist të vendosjes. Ne kemi pasur mbështetëse e antar të vendosjes edhe në vendet ndryshme të Evropës dhe bashkimit evropian që janë kandiduar në kuadër të partive të caktuara socialdemokrate në vendet përkatëse, nga nivellet ndryshme të këshillave kuvendeve komunale deri tek parlamentet të vendeve të tyre. Shqiptar me orientime, le të themi, të njëjta ose të ngjashme konceptuale dhe politike. Por vetëndosja si subjekt politik nuk është regjistruar në Maqedoni, nuk synon pushtet, nuk merr pjesë, nuk ndërhyn në procese atje, po natyrisht preokupimi ynë për mirëqenien e shqiptarëve, afirmimin e tyre është një përkushtim do ta jaun jo vetëm në aktualitet, po ka qenë gjithmonë. Do me thonë, dalën, kësaj radhe dalën situata me Shqipërinë, kur kemi pasur një lëvizje vetëvendosje që ka garuar në Shqipëri, kësaj radhe në Maqedoni thoni që nuk do të garoni sepse nuk jeni të regjistruar. Mirë po që edhe nga Kosova do t'ja jepni mbështetjen subjekteve për të cilat ju mendoni që keni dhe ndani politikat e njëjta. Ne mbështetjen i kemi dhënë para sa vlerësohet, ndonjëherë na kërkohet, edhe subjekteve të ndryshme të vendeve të ndryshme me orientime të njëjta, le të themi konceptuale, e sidomos atje ku ka një komunitet shqiptar të konsoliduar. Në dallim, padyshim ka dallim në Shqipëri, edhe atje në Shqipëri nuk ka qenë subjekti politik vetëvendosje, por ka pasur qendrën vetëvendosja të veçantë të regjistruar në Tiranë si organizatë me trupat e veta dhe kanë marrë vendimin atko. Por në Maqedoni nuk kemi, domethënë, organizim të tillë, nuk ka ndonjë subjekt organizuar, thjesht as nuk e di se si do të artikulohet mbështetja nëse eventualisht do të vlerësohet e nevojshme për ndonjë subjekt politik ose ndonjë kandidat, por në rastin konkret thjesht e thash, kur kemi orientime programore e ide përbashkëta dhe ndonjë vlerësime të njëjta për ecjen e rajonit e të themi të progresit shoqëror, padyshim që vendosja ofron mbështetje për subjektet politike si motra. Këtë ka bërë, le të themi, në shumë vende të ndryshme. Po, dhe dje, më njëherë pas publikimit të këtij lajmi, pat reagime nga gazetar, publicist të ndryshëm, që thanë që edhe kësaj radhe kryeministri Albin Kurti po e shfrytëzon populizmin për të shkuar në Maqedoninë e Veriut dhe për të mbështetur këto subjekte politike. Nuk e di si keni parë reagimet? Unë e shpjegova pozicionin e vendosjes, qëndrimin e vendosjes, relacionet të vendosjes. Tash nuk e di specifikisht kush ka folur, sepse ka shumë rëndësi, domethënë, para se çfarë ka thënë, kush e ka thënë. Domethënë ka, domethënë publicist është termi i madh, edhe do të jam vlerësim i lartë, por ka opinionist të këtij konteksti aktual të Kosovës që kanë tendenca të hapura, dashaketësi, do i mbledhin konotacion të caktuar negativ. Duan ta, domethënë, sulmojnë qeverinë Kurti e vendosjen, nëse i cilën gjë e madje i duhet lëndë parë për ta bërë këtë gjë, edhe kur nuk është bazuar. Domethënë unë po e shpjegoj pozicionin e vetëndosjes. Nuk është regjistruar, nuk synon pushtet, nuk ndërhyn në punë të brendshme, por padyshim që mbështet subjektet politike, kandidatët e politikanët në tre shtylla në kuptimin e ideve dhe programeve të le të themi me të cilat ne angazhohemi. Luftës kundër korrupsionit, socialdemokracisë, siç është vetëndosja konceptualisht, dhe natyrisht mos diskriminimit të shqiptarëve për të etnive tjera kudo që veprojnë. Do më thënë, kjo është e qartë për këtë situatën aktuale, ndërkohë që unë personalisht inkurajoj shqiptarët që të artikulojnë në mënyrën më të mirë të tyre vullnetin politik, por edhe afirmimin e interesat dhe të drejtave të tyre. Po, derisa është bërë lajmë pjesëmarja ose jo e lëvizjes vetëvendosje në zgjedhjet në Maqedoninë e Veriut, mbrëm po ashtu doli edhe një zondazh sa i përket mbështetjes së lëvizjes vetëvendosje, edhe rezultatet e këtij zondazhi krijuan pat reagime nga subjektet opozitare të cilat janë në Kosovë. Në ndërkohë, më njëherë pas publikimit të këtij zondazhi doli edhe kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, zoti Lumira Abdigjiku, që tha që nuk ju beson këtyn e sondazheve dhe publikoi edhe ai. Çfarë është duke ndodhur? Jemi duke u përgatitur për zgjedhjet jashtëzakonshme, marr parasysh që një subjekt politik
një tjetër po shpall dhe po publikon sondazhe të ndryshme. Sa i përket mbështetjes? Së pari sondazhi që është publikuar në BM nuk është sondazhi i vetë vendosjes. Po, ka raste kur vendosja ka porositur ose ka bërë sondazh me kompani kredibile dhe i ka publikuar rezultatet për secilin subjekt politik, ka publikuar mosën, ka publikuar le të themi gjendjen aktuale të le të themi të vullnetit të qytetarëve për subjektet politike. BM është sondazh kryesisht i pavarur i UBOS, një kompani kredibile që përgjithsisht dhe zakonisht realizon sondazhet në Kosovë në periudha të rregullta madje kohore dhe një televizion e ka publikuar, e ka shfaqur dhe po, ishte ai rezultat, unë e vlerësoj shumë, domethënë rezultatin, për vetëndosjen është më rëndësi, le të themi, ky komunikim i vazhdueshëm me qytetarët, sepse është një përpjekje e përbashkët për t'i dhënë Kosovës një fizionomi për cilën qytetarët në 14 shkurt të vitit 2021 kishin votuar dhe kishin shprehur vullnetin në mënyrë plebiscitare. Nga përvoja do të thaja unë që mënyra më e gabueshme e kundërvënjes nga një sondazhi kredibil nga një kompani kredibile, siç është sondazhi i BRM-shëm, është mënyra më gabuare është sulmi ndaj le të themi realizuesit dhe sondazhit në vetvete ose kundërvënja me sondazhe të brendshme politike, gjysmë parciale, pa folur për të tjerët e tjerë e tjerë. Unë mendoj që secili subjekt politik sondazhin duhet ta marrin si një vlerësim të një momentumi të caktuar të vlerësimit qytetar dhe secila pa natyrisht duhet të nxjerrë le të themi mësimet nga sondazhi. Vetëndosja si subjekt politik natyrisht karakterizohet nga aktivizmi, ne i marrim për bazë, i shohim, i vlerësojmë, por angazhimi ynë është aktivizmi organizativ dhe politik, në anën tjetër qeveria është e përqendruar në përmbushjen e zotimeve për të cilat është votuar. Po, sa do të ketë zgjedhja o jo, viti anshëm është edhe ashtu pjesa fundit të vitit tanë shumë është pjesë, le të themi, periudhë zgjedhore, sepse në edhe zgjedhje të rregullta në afat kushtetues do duhet të shpalleshin diku në pjesën e dytë të vitit. Për procese të tjera të parakoshme, unë nuk kam, le të themi, nuk shoh indicie, nuk shoh indicie, ndërkohë që nëse eventualisht krijohen rrethana dhe arsye për një gjë të tillë, padyshim që vendosja si subjekt politik është edhe e gatshme, edhe do të le të përfshihet seriozisht për të në këtë proces zgjedhor, për një fitore, nëse jo, sa jo e 14 shkurtit, vetëm fitore më të madhe, gjithmonë në funksion të një sjellje të përqeshme me qytetarët për të vazhduar. Thoni që do të jetë lëvizja vetëvendosje më shumë se 51% do t'i marrë, duke e marrë parasysh thatë që edhe ju si subjekt politik bëni vazhdimisht sondazhet të cilat nuk kemi i publikuani. Kemi bërë në të shkuane, domethënë. A jeni aty me sondazhet të cilat u publikuan më rrëm, apo jeni më mirë apo më keq? Nuk thash kemi bërë aktualisht dhe paralelisht, po thash kemi bërë në të shkuane dhe kemi publikuar, domethënë rezultatet. Kemi bërë publike me konferenca për media e tjere e tjere. Jo, në marë parasysh sondazhin e fundit dhe, që u publiku, marë parasysh faktin që në këtë sondazh dhe në këtë mosë nuk ishte përfshirë mërgata. Dhe marë parasysh faktin që me ligjin e ri për zgjedhjet mërgata do të ketë lehtësi të dukshme për të shprehur vullnetin, sepse në të shkuarën ka pasur kufizime të jashtëzakonshme, do të thonë as parafërsisht mërgata nuk ishte arritur të shprehë vullnetin. Po, vetëm se do të thonë mundësi nga avokati i popullit që ligji do të i zgjedhjeve do të dërgohet në gjykatën kushtetuese. Po, edhe për këtë do të përgjigjem, por do të thonë marr parasysh faktin që nuk është përfshirë mërgata në mosë, marr parasysh që kanë mundësi me votu nëmër në ambasadën dhe konsulata dhe mund t'i dërgojnë direkt në adresë të ambasadës dhe konsulatave, unë besoj shumë që rezultati do të jetë edhe më i mirë se sa i 14 shkurtit të vitit. Se, thoni që Mërgata nuk ka votuar pikrisht për shkak të procedurave që kanë qenë, por ju vazhdimisht jeni thirrur që Mërgata e ka dhënë fjalën e vetë, sepse shumicën e votave nga Mërgata kanë shkuar për lëvizjen vetëvendosje. Ja, s'ka asnjë dilemë për këtë, por 40% të votave të tyre janë zhvlefsuar për shkak të vonesave dhe pa mundësisë KQZ-s për t'i procesuar. Nuk kam qenë në KQZ gjatë, nuk ka qenë e përgatitur KQZ me këto afatet e shkurtra në periudha të jashtëzakonshme, domthonë kanë arritur me mira, dhjetra mira fletëvotime pas afatit. Do me thonë, Mërgata është e kënaqur me punën e ekzekutivit dhe mendoni që pjesa dërmuese do tjetë nëse në rast se mbahen zgjedhje tash, pjesa dërmuese e Mërgatës, votën do t'ja japë lëvizjes vetëvendosje, kështu thoni, zoti Rustemi? Angazhimi i lëvizjes vetëvendosje i qeverisë Kurti 2 dhe i vetëvendosjes në përgjithësi është angazhim i vendosur për të përmbushur zotimet
e 14 shkurtit, por jo vetëm në kuptimin e ngushtë të fjalës dhe elektorale, zotimet e 14 shkurtit, por orientimet tona programore në sfera të ndryshme, të reforma rrënësore në cilin segment. Natyrisht, do më thonë, për kundër sfidave që me cilat jemi përballur, qoftë në këtë vit, në kuptimin e sigurisë kombëtare, të ngjarjeve që kanë ndodhur në veri, sulmit të terroristëve, të aktit të agresionit, por të barikada më parë, etj, etj, por edhe të sfidave që kemi pasur në përgjithësi edhe në vitin e parë të qeverisjes, unë mendoj që qytetarët e monitorojnë, e vlerësojnë, e përcjellin me vëmendje qeverisjen dhe nuk kam asnjë dilemë që mbështetjen do ta japim po ashtu në mënyrë plebiscitare në zgjedhjet e ardhshme kur do të bëhen ato. Por vetëm se nga opozita mbrëm ju ftuan që të dilni dhe të mateni në zgjedhje. O, ky vetbesimi i opozitës është gjë veçantë, është në vetvete, domethënë nuk e kuptoj ku e marrin këtë vetbesim, por ndas edhe për faktin që un kam një përshtypje që opozita po bën garë nga distanca me njëra tjetrën. Domethënë ato po shtyhen. Jo, ata nuk i thanë njëri tjetrit. Ata kërkuan nga kryeministri Kurti që të dalin në zgjedhje dhe të maten sa i përket përfshirjes së votimeve. Po, se është edhe, domethënë është mund të jetë edhe përplasja me njëra tjetër mund të ndodhë duke goditur të tretin, domethënë sepse ato po shtyhen me njëra tjetrën për vendin e dytë, sepse nuk kanë asnjë dilemë për të parin dhe për distancën me të parin. Do më unë kam përshtypjen dhe mbrëm guri pash, reagimet në njërën hanë të Zotit Abdi Gjiku, në anën tjetër të eksponentëve të PDK-së, si që ishte zonja Qitaku, kisha përshtypjen, kështu po e them me sinqeritet të plot, që në fakt po e godasin njëri tjetrin, duke natyrisht e goditur kryeministrin Kurti, po e kanë, le të themi, me pozicionin e subjektit politik të tyre në raport me njëra tjetrën. Por, natyrisht, zgjedhjet do të vinë, nuk ikim dot, do më thonë dhe aty do të shprehet vullneti qytetarëve. Unë nuk jam, do më qasjen e kam korrekte, unë e vlerësoj shumë mbështetjen e qytetarëve të Kosovës, pa mbështetjen e tyre nuk do të ishte mundur as qeveria aktuale në këtë mbështetje të madhe dhe këtë fuqi politike, por në të njëjtën kohë as le të themi realizimi reformave afatgjata. Kështu që komunikimi vetëm ndosjes me qytetarët është i vazhdueshëm, i përditshëm, do të intensifikohet. Neve na karakterizon, thash, aktivizmin, qeverisja do të vazhdon me përgjeshmëri të përmbush zotimet dhe naturisht i mbetet qytetarve votuzve të avlerësojnë këtë gjë. Unë besoj shumë, le të themi, në vlerësimin qytetar për angazhimin që po bëjmë dhe mendoj që kjo do të përkthehet sërish në mbështetje plebishitare, kur do që ato mbanë zgjedhjet, qofshin të parakoshme, qofshin të rregullta, nuk kam asnjë dilem për këtë. Po, dhe ju tha që viti 2024 është vit zgjedhor, marë parasysh që po ashtu në vitin 2024 do të shpallet data e zgjedhjeve. Mund të ketë parat kësaj zgjedhjet jashtë zakonshme, sepse përmendet edhe tash punën e zgjedhjeve të jashtë zakonshme. Po si do të shkojmë zgjedhjet jashtë zakonshme, sepse është thënë disa herë dhe ka pasur edhe iniciativa nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës me peticion që të rrëzohet qeveria, mirë po përderisa opozita nuk i ka votat e mjaftueshme që ta rrëzoj qeverin, si do të shkohet në zgjedhjet jashtëzakonshme. Ka edhe deputet mrena subjektit politik të lëvizjes vendosje të cilet kanë shprehur haptas paknatësi sa i përket vetë vendosjes. Ja, qeverisja vendosje dhe vendosje është përkushtume në përmbushen e programit. Po, qeverisja po, ka edhe deputet. Mrena subjektit politik, zoti Rustemi, që janë të paknaqur me politikat të cilat... Ata mund të kenë botëkuptime tjera të ndryshme për një politik të caktuar publike. Nuk ka asë gjithë keqe deri këto, natyrisht për sa kohë nuk pengohet, le themi, jetësimi asaj politike që përmirëson jetën e qytetarëve. Por po them, vendosja është e përkushtuar në përmbushjen e zotimeve të programit politik të qeverisës për cilën është zgjedhur. Ne nuk e kemi për okupim zgjedhjet eventuale të parakoshme ose jo, por jemi duke u përshëndruar, le themi, në vitin e fundit të mandatit të me efikasitet të avancojmë në reformat të caktuara. Nëse zgjedhjet e parakoshme paraqiten si nevojë e mundësi, padyshim që jemi të gatshëm. Unë tash këtu nuk jam për të themi për të imagjinuar solucionet e mundshme kushtetuese se si mund të shkojë vendi në zgjedhjet e parakoshme. Ato janë të përcaktuara në kushtetut kur vijnë rrethonat. Asë nuk mendoj, nuk besoj që opozita i do zgjedhjet, sinqerisht e kam këtë, do më thonë, sepse... Jeni bindur në këtë që e thoni, zoti Rustemi, sepse opozita vazhdimisht shprej gatishmëri për mbajtje të zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Ama është shumë rëndësi me peshu sakt kur e kanë vërtet me gjithë mend dhe kur e kanë, le të themi, si një fraze politike
për të komuniku eventualisht me antarët e strukturave të tyre. Unë besoj që nuk i duan zgjedhjet, unë besoj që nuk i duan zgjedhjet, nëse ato krijohen, sëse po të ishte do të ndërmenin iniciativin e mocionit e mosbesimit, votat i kanë për të ndërmarë, për nuk kanë kuraj dhe nuk kanë vetëbesim të mjaftueshëm për një mocion të mosbesimit. Po, ndëgjam, jemi duke folur për zgjedhjet. Kësaj radhe, do të kemi edhe zgjedhjet jashtëzakonshme në pjesën veriore të vendit. Disa qytetarë ditë më parë filluan që të interesohen sa i përket peticionit. Si lëvizje vetëvendosje keni qenë kundër zgjedhjeve që në mënyrë që kryetarët të dërhiqen? Dhe ka ardhur një propozim që zgjedhjet në katër komunat në pjesën veriore të vendit mund të mbahen me pas peticionit të kërkuar nga qytetarët. Si e ke po tash këtë situatë të re, zoti Rusemi? Po, s'pari nuk e di mende, a do të ketë zgjedhje apo jo atje, sepse ka disa faza procesi që duhet të ndodhin. Është kërkesa dhe e Bashkimit Evropian, po, cilja... se ka procesi, ka disa faza që duhet të ndodhin për të pasur zgjedhjet të jashtëzakonshme për kryetarët e komunave. Po, si lëvizjet e vendosin, natyrisht që në krye të herës, ne kemi konsideruar që zgjedhjet për katër kryetarët e komunave në pjesën veriore të Kosovës, vërtet nuk e kanë pasur legitimitetin e mjaftueshëm politik, pa çka se kanë qenë tërësisht legale në përputhje me kushtetutën. Por që kanë qenë një imponim, zgjedhja këtyre katër kryetarëve ka qenë një imponim me kontekstit dhe e rrethonave, sepse presioni mbi komunitetin serb, mbi subjektet politike, kishte bërë që ata mos të marrin pjesë në zgjedhje, ti bojkotojnë zgjedhjet, madje ti bojkotojnë edhe si një lloj veprimi politik strategjik për ta, le të themi, falimentuar shtetin e Kosovës në veri të Kosovës. Ata synonin që të krijojnë një vakum të tillë institucional në veri, që e pamundsojnë shtetin e Kosovës, rrethimisht e forcojnë pozicionin negociues të Serbisë kundrejt qeverisë së Kosovës. Mendoj që kanë dështuar në këtë pikë, por ky është një analizë tjetër. Sa i përket zgjedhjeve të parakoshme atje, ne i kemi thënë në vazhdimsi që po jemi për zgjedhje të parakoshme, por për jemi për një rrugë ligjore dhe institucionale që mund të çojë katër komunat në zgjedhje të jashtëzakonshme për kryetarët e komunave, dhe ajo ka qenë peticioni i qytetarëve, që është legjitim, është proces demokratik, e parashet ligji për veçeverisjen lokale, 20% të votuesve të regjistruar të komuna përkohëse mund të ndërmarrin iniciativë për të kërkuar largimin e kryetarëve aktual nga detyra. Pastaj ky kërkesë me 20% të nënshkrimeve, pasi që të verifikohen nga KSZ-ja dhe të ndjekin procedurat, duhet të konfirmohet nga votuesit të tyre komunave me 50% plus 1 të trupës së tërësishme të votuesve. Dhe vetëm nëse dalin në zgjedhje 50% plus 1 dhe votojnë për largimin e kryetarëve aktual 50% plus 1 të tërësisë, atëherë konsiderohet që kryetarët janë shkarkuar dhe shpallën zgjedhjet e parakoshme. Mendoj që po, kanë filluar mbledhja në shkrimeve. Ka nisur procedurat, interesimi ka filluar. Po është mirë, domethënë në mbaj mend kur insistonim në këtë mekanizëm të ligjor e demokratik, shumë na thonin që kjo është i pa implementueshëm, duhet dorëheqje të kryetarëve të shqiptarë atje, domethënë nuk bëhet me peticion, si mbledhin në shkrimet të serbët, nuk i pranojnë institucionet etj. Etj. Dhe erdhëm në pikën që u hartue dhe u miratu. Po, dhe mendoni që ju konvenon kjo mbledhja në shkrimeve qytetarëve serbë në këto katër komunat pjesës veriore? Neva na konvenon? Qytetarëve serb. A po, unë... Sepse ju thatë që keni pasur dilema që qytetarët serb nuk do të nënshkruajnë këtë peticion. E para mendoj që dakordimi i shtetit Kosovës që rruga e vetme për me shkuar zgjedhjet parakoshme atje është rruga për ligjore përmes peticionit, respektivisht shprehjes së vullnetit të qytetarëve për largimin e kryetarëve aktual. Nuk ka rrugë tjetër dhe largimi, respektivisht kërkesa për dorëheqje, ishte një rrugë arbitrare që nuk i përkiste qeverisë së Kosovës. Akti i dorëheqjes është akt moral individual i kryetarëve aktual. Askush nuk e ka togrin dhe të drejten mja kërku dikujt dorëheqjen nga pozicioni që është zgjedhur me aq vota sa është zgjedhur. Dhe mendoj që këtu Kosova ka dëshmu një vendosmëri që s'është ka qenë lehtë përballë edhe presionit ndërkombëtar, por që ka qenë parimore dhe u konfirmu me kalimin e kohës. E dyta, besoj që pjesëmarrja përmes nënshkrimeve në peticion është proces demokratik që i përfshin edhe qytetarët e komunitetit serb në këtë proces. Është madje edhe një lloj indikatori që ata e kanë seriozisht pjesëmarrjen në zgjedhje, eventualisht nëse ndodh largimi i kryetarëve aktual. Dhe e treta, ka shumë rëndësi që mjedisi në komunat me shumicë serbe, në kuptimin elektoral fjalës, të ndryshojë pozitivisht
dhe të kenë mundësi qytetarët të shprehin botë kuptime të ndryshme politike, të stimulohet një lloj pluralizmi politik atje. Do të thonë që natyrisht ju përket atyre të vendosin se kë duan të zgjedhin, por ama ne duhet të angazhohemi që qytetarët e komunitetit SEP të kenë mundësi të shprehin vullnetin ndershëm pa presione, pa shantazhe, pa kërcënime, pa bullizime, pa djegje të shtëpive, pa djegje të veturave, pa presione të grupeve kriminale dhe paralele siç kanë ndodhur në të shkuarën dhe pa këshmendurime të votimeve. Dhe duhet të krijojmë mjedisin që komuniteti serb të dalin edhe kandidat të tjerë jashtë listës serb. Po, dhe mendoni që do të marrin pjesë në zgjedhje, do të mbahen në zgjedhjet në këtë pjesë të vendit pa krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Tu e në proceset të ndara krejtësisht, në shështë e tjetër që Serbia përmes instrumentalizimit të lisës serbe kishte synuar, do më thonë, në kohën kur dhandërheqje dhe bojkutuar në institucion. Po, na nuk e dim, zoti Rus, jemi se kush do tjetë pjesë marrë, s'mandej në zgjedhjet e supozuara në këto katër komuna. Nëse nuk marrin pjesë, rizgjedhet erden ati që edhe njëherë, dhe rizgjedhen këta tre edhe njëherë kryetar komunesh. Do më thonë, nuk proceset të ndara këto. Do më thonë, nëse eventualisht shkojmë dhe ratje, mos arrojmë 20% të qytetarëve në nënshkrime, 50% plus një shprehje të vullnetit për largim dhe pastaj zgjedhje. Janë tri procese që duhet të ndodhin deri tek zgjedhjet. Po, edhe nëse marrim pjesë kështu 20% shi, po, dhe 50 plus një po, e votuesve, po, normalisht duke ditur se sa qytetar shqiptar ose të komuniteteve të tjera po, jetojnë në këto pjesë, në këto katër komuna, i bie që të katër kryetarët e komunave të pjesës veriore të zgjidhen serb. Nëse marrin pjesë, po, nuk ka asgjë të keqe. Po, vetë qytetarët serb janë interesuar se si do të shkojë procedura. Po, shumë mirë, unë inkurajoj, do të thonë, qytetarët e komunitetit serb, që të realizojnë maksimalisht të drejtat e tyre politike e sociale në rendin tonë kushtetuese dhe ligjore. Unë jam i prekupum që ata nuk i kanë shfrytëzuar sa dohet mundësi që ja garanton kushtetuta, ndërkohë për shkak të presionit e Beogradit kërkoni diçka tjetër. Dhe mendojnë që presioni nga Beogradit do të hiqet 100% ndaj qytetarëve serb në këto komuna? Ne duhet të angazhohemi që ky presion të mos u ndikojë vullnetin e qytetarëve. Ky presion i Beogradit zyrtar e i Serbisë është realizuar përmes këtyre grupeve kriminale dhe struktura paralele në veri të vendit, që në masën e madhe gjatë këtyre 2 vite e gjysëm janë luftuar, le të themi, janë kufizuar, është pamundësuar angazhimi i tyre deri tek edhe arratisja e tyre në Serbi. Domethënë, serbët sot besoj shumë që në veri të Kosovës janë më të lirë sa që ishin para një viti. E janë shumë më të lirë sa që ishin para 3 viteve, sepse nuk është radojçiçi dhe këto grupet kriminale paralele, strukturat paralele, mbrojtja civile, brigada e veriut, që determinonin sjelljen e tyre në përditshmëri. Mirë, do, vetëm se është thënë edhe nga kryeministri, por edhe ministri i punëve të brendshme, që rreziku patyshim, rreziku ekziston, sepse radojçiçi dhe këto terroristët vazhdojnë të jenë të lirë në Serbi, vazhdojnë stërvitjet e tyre e rigrupimin në pjesën e Serbisë që është, le të themi, përgjatë vizë kufitare me Kosovën, së Beogradi zyrtar Aleksandar Vučić dhe Serbia. Dhe pikrish për këtë, zoti Rusemi, po e tham që po, mund të shfrytëzohen përsëri nga Vučić. Në teritorin e Kosovës nuk janë. Dhe kjo është përparësi e nuk janë në teritorin e Kosovës, po mund të shfrytëzohen ose presioni mund të bie direkt tek qytetarët pikrisht nga këto grupe të cilat sapo i thatë. Po, dhe ne duhet të bëjmë punën tonë që mos munden ata. Duhet të bëjmë punën tonë siç po bëjmë që mos munden radojçiçi me diktu, le të themi, ushtru presion mbi qytetarët e komunitetit serb. Natyrisht, ne po bëjmë gjithçka që kemi mundësi me bo dhe bëhet se që po bëjmë mirë në veri të Kosovës, me kuptimin e shtrirjes, zbatimit të ligjit dhe të shtrirjes së suverenitetit. Me që jemi tek pjesa veriore, sa po më ka arritur një informacion i fundit, që si pas ligjit në Foqi, monitorimin me kamera të vendeve publike e bën veç policia e Kosovës. Në kuadër të asaj që u tha sot në Zubin Potok, janë larguar nga monitorimi 6 kamera, ndërsa në verën e këti viti janë larguar edhe 7 të tjera. Ndërsa nga Mitrovica e Veriut, këtë vit janë larguar
38 kamera, po ashtu është një informacion të cilin sapo na e ka dërguar zëvendës drejtori i policisë për rajonin Veriut, zoti Veton Elshani, i cili sot gjatë ditës ka treguar që policia e Kosovës ka qenë në një aksion ku ka marrë një informacion se në një fabrik, në një firmë mund të ketë mallra të kontrabanduara dhe nga ai aksion sipas gjitha gjasave këto kanë dalë ajo çfarë është konfiskuar gjatë aksionit të cilin e ka zhvilluar policia e Kosovës gjatë ditës së sotme. Do të mbesim zoti Rusemi edhe për pak kohë tek krimi i asociacionit e përfund do të flasim edhe pak për punën e kuvendit. Javën e kaluar, kryeministri i Kosovës pat një reagim ndaj zotit Lajçak, ku publikoi edhe 7 pika të reja sa i përket krimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ju si deputeti lëvizjet vëzendosit, disa arë keni thënë që asociacioni komunave me shumicë serbe do të bëhet vetëm me njohjen de facto nga Serbia. Tash kemi një situatë të re, si jeni duke e parë këtë situatë? Patyshëm, pika që ka publikuar kryeministri Kurti në fakt vetëm një kishte të bënte me asociacionin dhe ishte pika e 5, dytë para flisnim për sigurinë kombëtare, e treta për sankcione ndaj Serbisë dhe e katërta për heqjen e sanksioneve ndaj Kosovës. Pas 24 shtatorit, prioritet i shtetit Kosovës mbetet siguria kombëtare. Akti agresionit dhe sulmi terrorist i 24 shtatorit ishte shprehje e qartë të vërtetës së Serbisë ndaj Kosovës. Domethënë Serbia shteti sërb qëndron tërësisht mbrapa aktit agresionit, sepse sulmi 24 shtatori nuk ishte aksident, nuk ishte incident, nuk ishte diçka e paplanifikuar. Domthonë, madje me provat e dëshmitë të dalura së fundi, është e qartë që kredet të shtetit sërb janë praktikisht ideatorët, planifikuesit, madje edhe urdhërdhënësit mbi për aktin agresionit me 24 shtator. Sa i përket asociacionit, padyshim, në natë parë nuk mund të flitet vetëm për një gjë, ose vetëm për një element të marrëveshjes bazë, pashka se askjo nuk është decidivisht pa folur për tërësinë. Do në marrëveshja, bazë e Brukselit, nënkupton njohjen de facto reciproke në këtë fazë në mes të Serbisë dhe Kosovës. Dhe vetëm bi bazën e tërësisë mund eventualisht të flitet, le themi, për implementimin e sistemit pikës së kësaj marrëveshje. Qëndrimi i qeverisë Kosovës dhe shtetit Kosovës është i qartë. Edhe në takimin e fundit të nivelit të lartë me kancelarin gjerman, presidentin francez dhe kryeministin italian, kryeministri Kurti ka bërë të njohur që me po vlerësohet si urgjente, është i gatshëm të nënshkruaj të tri dokumentet. Edhe marrëveshjen bazë dhe edhe aneksin e orit bashkë me draftin e propozuar nga dhe kjo i bjen që Kosova është e gatshme që të krijojë të nisë krimin asociacionit të komunave me shumicë serbe. Me këtë marrëveshje ose me këtë draft statut i cili na ka ardhur nga peshqja evropiane, shihet që do të ketë një pushtet të tretë në brenda territorit. E para nuk ka pranim, sepse s'ka në nënshkrim të marrëveshjes. Do të thonë Serbia refuzon të nënshkruajë marrëveshjen bazë të Brukselit me Kosovën. Dhe nuk ose po refuzon të nënshkruajë me Kosovën. Serbia ka bërë përpara, ka nënshkruar 2013-ën, ka nënshkruar 2015-ën dhe shumë herë tjera në mes të këtyre dy momenteve. Po refuzon tash të nënshkruajë. Dhe çështja është pse po refuzon të nënshkruajë? Pse po ik nënshkrimit? Dhe pa nënshkrim nuk kupton marrëveshje. Po vetëm se nëse është asociacioni kaq i keq, pse duhet që të ngutemi që të nënshkruajmë një marrëveshje të tillë? Jo, nuk është çështja. Po sepse edhe në atë marrëveshje parashihet krimi i asociacionit. Parashihet një mekanizëm adekuat i vetë menaxhimit të komunitetit serb, ndër lidhur me pikën 10 që nuk kupton natyrisht merr në konsiderat marrëveshjeve të mëparshme, të cilat janë valide. Por ama, se nuk dua të lëshom në detaje të draft statutit, jo për shkak të që s'ka në relevant. Po, ama këtu është procesi më i rëndësishëm, sesa përmbajtja. Po, sepse kryeministri ju tha që është i gatshëm me dy ministrat në vitin, në fillim të vitit 2024 të ulet dhe të shkruaj një draft statut të ri. Ama, po, Vučići po arratiset, po i ik në nënshkrimit. Ai po insiston tek 2013-a e 2015-a. Ai po thot, ma sillni marrëveshjen e nënshkruar me Thaçin dhe Mustafën, respektivisht 2013-ën Daçiçi Thaçi dhe 2015-ën Vučić Mustafa. Do të thonë ai nuk po e pranon nënshkrimin e marrëveshjes bazë bashkë me draftin aktual. Prandaj nuk ka pranim, respektivisht nuk ka zbatim. Po vetëm se presioni është i madh, zoti Rusemi, që të shkrimi i asociacionit. Por ama, në lidhje me këtë që ka thënë zoti Kurti së fundmi, qeveria Kosovës, sepse 2 vite janë shpenzuar edhe nga facilitusit,
duke na thënë që duhet të negociojmë për draftin e statutit të potencial të asociacionit, duke naturisht ja dhënë mundësin deputetës së kuvendit Sërbis që ka kryesu këtë grupin, le themi, këtë ekipin menaxhues për asociacionin, ta prezantoj atë draftin e parë të Republika Srpskas në fakt. Do më thënë, jemi detyru praktikisht me dëgju në Bruxelles, për shkak se qeveritë më pashme e këshin emru këtë ekipin menaxhues, të një draft statutit të hartum në Serbi që parashit të parashit të praktikisht Republika Srpska. Zotë Rustemi, po qasim për një draft statut të ri, cili ka arritur në zyrat e kryeministre. Po, e di unë e veshtë, do është konteksti, në është më rëndësi. Po, është ki... është konteksti, është më rëndësi, do më thënë, para disa... Jemi duke folë për vitin 2023, Zotë Rustemi. Po, shumirë, po, 2023-ën e kam prezentu edhe ekipin menaxhues. 2023-ën e kanë prezantuar ekipin menaxhues draft statutin sipas marrëveshjes së 2015-s Mustafa Vučić nga deputetja aktuale e Kuvendit Serbisë që parashitë themelimin e Republikës Srpske të Kosovës. Pra në anën tjetër, natyrisht kryeministri Kurti ka parashitur vizionin e tij mbi këtë mekanizmin adukateve të menaxhimit në përputhje me kushtetutën, në përputhje me aktgjykimin e gjykatës kushtetuese, në bazë të letrës së zonës Mogherini që nuk mund të jetë pushtet niveli 3 dhe nuk mund të ketë kompetenca ekzekutive dhe në bazë të qëndrimit të departamentit shtetit. E refuzonin ata, domethënë një gjë të tillë si bazë edhe Vučići edhe facilitusit, rrëdhimisht nuk kishim edhe draft. Ndërkohë që tash kemi një draft të propozuar nga facilitusit dhe kur kërkohet në nënshkrimi... Po, që jap kompetenca ekzekutive. Jo, ja, kush e ka thënë? E kanë thënë njohës të kushtetutës së Republikës së Kosovës, po në këtë studio, zoti Rustemi. Studio mund ta thonë. Në këtë draft statut të ri të... Në studio mund ta thonë. Por gjykata kushtetuese do ta thotë. Nuk e ka thënë ende sepse nuk është dërguar në gjykatë kushtetuese. Nuk duhet me e cilësu se s'po duhet me mbrojt. Po jam profesor të cilët e njohin ligjin, e njohin kushtetutën, e kanë shkruar në fakt kushtetutën e këtij vani. Nuk do të thonë se s'po duhet me mbrojt draftin. Si kam kritikat e mia, po nuk duhet me mbrojt draftin. Cilat janë kritikat e tua? E thashë nuk duhet më shumë në detaje të përmbajtjes për shkak se procesi është më i rëndësishëm. Në nënshkrimin e marrëveshjes bazë, Kosova nuk duhet ta bëj gabimin të përqendrohet te një pikë e vetme që është interesi i Serbisë, kërkesa e Serbisë që shndron në kusht për zbatimin e marrëveshjes. Pa marrëveshjen bazë, pa njëjën reciproke, de facto, pa përmbushjen e katër pikave të para që janë në interes komplet Kosovës, respektim të integritetit dhe sovranitetit, respektim të dokumenteve të plota, domethënë targave që tash në fund filloi, dokumenteve tjera, pasaportave, vendosjes së marrëdhënieve diplomatike, misioneve të përhershme deri tek respektimi simboleve kombëtare shtetërore, do të thonë katër pikat e para janë krejtësisht në interes Kosovës. Po, vetëm se duhet të merrem me pikën e 7, ndërkohë që Serbia nuk reflekton. Sepse presioni ndërkombëtar, presioni ndërkombëtar është që të fillojë dhe të nisë më një herë zbatimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe. Po, do të mbështet në ju këtë draft statut i cilin, të cilin e ka kryeministri dhe partitë opozitare dhe ju ndoshta si subjekt. Nuk është mbështetje se nuk është çështje mbështetjes kjo. Nuk është çështje mbështetjes, çështja është, çështja është që mbron interesat. Sepse si subjekt politik, zoti Rustemi, si subjekt politik, nuk e keni planuar, keni thënë jo zajetnica. Dhe me këtë është thënë që do të krijohet një zajetnicë. Po përgjigjen se kanë pyetën e qartë, mos e bë dhe pyetën e përgjigjen, domethënë është e pamundur. Opinionet tuaja jepin në moment tjetër. Do të pyetën e ke dakord, po përgjigjen. Domethënë, qeveria e Kosovës, qeveria e Kosovës e ka qartë qëndrimin. Domethënë, e para kemi bërë mirë, jemi në vitin 2000, në fundin e 2023-s, për herë të parë është nënshkruar në 2013-ën dhe jemi 10 vjet pas është pamundsuar themelimi i asociacionit. Dhe në masë të madhe është pamundsuar nga angazhimi qytetar e politik i vendosjes në opozit, brenda kuvendit e jashtë kuvendit me protesta të ndryshme. Aktgjykimi i gjykatës kushtetuese në vitin 2015 dhe aktgjykimin tjetër thuajse përfundimtare. Në anën tjetër, ti përmbush natyrisht angazhimet politike sot, duke mbrojtur integritetin e sovranitetin e vendit, ndërkohë që duke ruajtur raportet me partnerët ndërkombëtar. E kemi marrëveshjen bazë të Bruxellit. Mos harrojmë, domethënë, nëse sot ka një pengesë për qeverinë e Kosovës të drejtuar nga vetëndosja, në kuptimin e dialogut politik, është pikërisht ajo çfarë kemi trashëguar nga qeveritë të mëparshme. Domethënë, nuk ka në aktualitetin tonë. Çfarë do të bëhet, zoti Rustemi? Çfarë do të bëhet? Do të bëhet. Sepse prapo e përsëris, e kemi një presion ndërkombëtar që kërkojnë menjëherë të zbatohet marrëveshja dhe të nisë krijimi i asociacionit. Sot jemi në pikën kur Serbia detyrohet të fillojnë nga një janari respektimin e targave të Republikës Kosovës. Të një marrëveshje të nënshkruar 10 vite më parë,
dhe që nuk e zbatonte. Dy vite më parë ishte problematizuar pikrisht kjo marrëveshje, respektivisht vendimet e qeverisë Kosovës për të filluar konvertimin e targave ilegale të periudhës së Miloševićit në targa legale të Republikës Kosovës, duke përdorur nga Serbia për ta destabilizuar Kosovën. Domthonë, barikadat, bojkotet, ngjarja e 24 shtatorit ishin të motivuara nga kjo politikë destruktive e Serbisë për të penguar zbatimin e vendimeve të qeverisë Kosovës në kuptimin e respektimit të ligjit në tërë territorin e Kosovës. Dhe në fund u detyru me u kthy në pikën zero, sepse nuk është kjo sjellje konstruktive e Serbisë. Është detyrimi i Serbisë për shkak të dështimit të këtyre proceseve obstruksioniste. Çfarë do të bëjmë? Do të vazhdojmë të mbrojmë interesat e Republikës Kosovës në komunikim të vazhdueshëm me partnerët ndërkombëtar, edhe me Komitetin Serb Kosovë, për ta zbatuar ligjin në tërë territorin e Kosovës, për ta shtritur suverenitetin. Natyrisht Kosova është e gatshme edhe e interesuar me përmarrëveshje me Serbinë, po përmarrëveshje të mirëfillt, reale, për njohje reciproke, de facto në këtë fazë dhe për respektim të integritetit dhe të suverenitetit. Serbia është problemi, domethënë. Prandaj edhe presioni ndërkombëtar duhet të drejtohet nga Beogradi dhe nga Serbia për të ndryshuar kohën dhe kursin si shtet para së gjithash, jo vetëm në raport me Kosovën, jo vetëm në raport me vendet fqinje, Bosnë në Malin e Zi, por në raport me vetë përëndimin. Domethënë, Serbia duhet të qartësoj orientimin e saj, duhet heqë dorë nga tutela e Federatës Ruse dhe të shtetit kinez, që përdor naturisht furnizimin me armë, koordinim të politikës jashtme, ndërkohë që synon të përfitoj financiarisht nga perëndimi i Bashkimit Evropian, dhe unë mendoj që po vijnë, si më thonë, po vije fundi kësaj loje të dyfisht të shtetit sërb. Zoti Rustemi Thashi, do të flasim edhe për punën e kuvendit, por minutat na shkuan. Faleminderit që do të paraqesim një raport për punën e çfarë do të flasim, besoj mas vitit të ri për punën e kuvendit. Faleminderit shumë që ke qenë pjesë e magazinës Info Plus. Faleminderit juve. Partia Demokratike e Kosovës e dërgoi për vlerësim në gjykatën kushtetuese ligjin për fondin sovran. Deputeti i kësaj partie Ferhat Shala ka deklaruar se është i bindur se ky ligj do të kthehet pasi sipas tij qeveria po përpiqet me ligje diskriminuese e të pabarabarta t'i kap resurset dhe asetet e ndërmarrjeve. E përfaqësuesi ligjori i PDK-s Faton Fetahu tha se ligji ka 11 nene të papajtueshme me kushtetutën e vendit. Sot po e fillojmë një proces juridik për ndërprerjen e hyrjes në fuqi të një ligji të dëmshëm për ekonominë e vendit tonë. I një ligji i cili në realitet orvatet të zhbej bazën ekonomisë të tregu të lirë, orvatet që të suprimoj me shumë se 10 ligje bazike që rregullojnë ekonominë e tregu të lirë në Kosovë, pra një ligj që suprimon 10 ligje, len me mira punëtorë, pa asni kujdesje ligjore, lënë në mshiren e një ekipi menagjus të fondit sovran që mbi bazën e regulorëve të parapara, pra do të regulloj fatin e mira punëtorëve të industrisë e rëndë, të trepqës, të kekut, të postës, të telekomit, të hekurudave, të AKP-s e kështu me radhë. Në tërsi, kemi evidentuar, kemi vlerësuar, se janë 11 nene të këti ligjit që ne konsiderojmë që janë papajtushme me paktën 7 nene të kushtetutës, dhe i tillë është edhe letemi neni i cili fletë për rolin investues të fondit sovran, si dhe kriimin dhe të ndërmarjeve të cilat njën si ndërmarje të cilat do të private, të cilat do të mbështes fondit. Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut ka dalë me reagim pas ankesave të qytetarve për faturat e larta të energjisë elektrike për këtë muaj. Sipas këtij këshilli, faturat e muajit dhjetor për shumicën e qytetarve dallojnë shumë nga ato të muajit të kaluar pasi janë 100% më të larta, ndërsa theksohet se askush nuk ka njoftuar për rritje eventuale të çmimit të energjisë elektrike, edhe pse temperaturat nuk kanë qenë të larta për të shpenzuar energji shtesë. Edhe shefi i grupit parlamentar të PDK-s Abelard Tahiri
ka thënë se faturat e larta të energjisë janë goditje e radhës për familjet kosovare. Ndërka qantari LDK-s Berat Rukiqi ka shkruar se faturat e energjisë janë rritur për 70-80%. Po ashtu edhe Besnik Tahiri, shefi grupit parlamentar të AK-s, ka shkruar se është shqetësuese si qytetarët e Kosovës të paguajnë fatura me shpenzime si në Belgjikë e Luksemburg, kur kemi të ardhurat më të ulta në Evropë. KESCO në përmjet një komunikate ka bërë të ditur se nuk ka pasur rritje të tarifave të energjis. Si pas KESCO-s, rritja e vlerës e faturave në këtë muaj është si rezultati rritjes e konsumit të energjis elektrike, veçanërisht të konsumatorve të cilët e përdorin energjin elektrike për ngrohje. Tutje në komunikat thuet se efekti tjetër i rritjes e vlerës e faturës është se vitin e kaluar në të njëjtën periudhë qeveria ka subvencionuar konsumatorët të cilët kanë kursyer energjin elektrike. Për të drejtat e njeriut në institucionet korrektuese në Kosovë, problemet me të cilat ballafaqohen të burgosura dhe nisjen e ndërtimit të burgut të ri, do të flasim tani me Fatmira Alitin, e cila vjen nga organizata KRST. Zoja Aliti, mirë se erdhe në studion tonë. Faleminderit, mirë se u gjeta. Sot keni pasur një takim mjaft rëndësishëm sa i përket ndërtimit, nisjes së ndërtimit të burgut na shpalos më shumë detaje. Qatra Kosovare për abilitimet e mbjetuare të torturës nga viti 2006 bërë monitorimin e të gjitha vendeve të privimit nga Liria, duke përfshirë edhe burgun e grave në Kosovë, që është i vetmi dhe gjindet për momentin në Lipjan. Dhe tani jemi ftu pjesë e grupit punus për idejimin përkatësisht nisjen e një projekti për ndërtimin e burgut të ri për gratë në Lipjan, pra gratë e burgosura, ato që janë në paraburgim dhe për gratë e dënuara. Cilat janë problemet, sepse ky burg, ndërtimi i burgut, edhe në vitin 2022, kur e keni publikuar raportin, është thënë që ka probleme me hapsirat, sidomos për gratë të cilat kanë edhe fëmijë ose gra shtatzëna. Na thuaj, ka ndryshuar gjendja që nga raporti vitit 2022, me që ende nuk e keni publikuar raportin e këti viti? Raportin e këti viti ende nuk e kemi publikuar, jemi duke finalizuar, për shkak që kemi realizu 20 vizita monitoruese në të gjitha institucionet korrektuese për gjatë vitit 2023, ndërsa sa i përket dallimit me vitin para prak, përkatësisht burgut të grave, mund të themi që nuk ka pasur ndonjë ndryshim në përmirësimin e kushteve të akomodimit të grave në burg. Ne si organizatë monitoruese, për çdo vit kemi rekomanduar që të bëhet një zgjidhje përhershme për akomodimin sipas standardeve që kërkohet për vendosjen dhe trajtimin e grave të privuara nga liria, gratë paraburgosura pra dhe ato që janë në vujtje të dënimit. Kushtet nuk kanë qenë as përsa afërmi të përshtatshme dhe të pranueshme, pasi që objektin e të cilin tani janë, tash e 4 vite, ka qenë objekt ishë qendrës së paraburgimit në Lipjan, i cili është ndërtuar me njëherë pas përfundimit luftës, ka qenë objekt i përkoshëm, dhe me thonë për shkak numrit të madh të paraburgosurve në atë kohë, dhe është menduar për një periudhë tranzicionale, derisa të bëhet një zgjidhje afatgjate. Mirë po, edhe para se me u vendosin këtë institucion, gratë kanë qenë të vendosura në qendrën korrektuese për gra dhe të mitur në atë kohë, ku as aty nuk kam plotësu, dhe me thonë, as kushtet ndoshta minimale për jetesë, sepse ka qenë një qendër korrektuese ku i ka trajtu dhe i ka vendosë, dhe me thonë, të gjitha grupet e ndjeshme, duke përfshirë të miturit e paraburgosur të dënuar me masë edukative, mandej gratë dënuarat paraburgosura, si dhe vajzat e mitura që kanë qenë vujtje të dënimit paraburgosura apo me masë edukative. Kështu që ne kemi avoku vazhdimisht të bëhet një zgjidhje përhershme, duke i kriju kushte të përshtatshme si pas standardeve ndoshta minimale në këtë rast. Mirë po, para 4 vite janë transferu në këtë objekt ku janë tani, ku mund të themi që ndoshta kushtet jo që si janë përmirësu, po kanë qenë ndoshta edhe më pa përshtatshme se sa në institucioni ku kanë qenë. Dhe me gjithë këto kushte të cilat ju i përmendët dhe vazhdimisht i keni përmendur edhe në raport edhe në konferencat të ndryshme, bëhet shkelja të drejtave të burgosurve, të drejtave të njeriut, duke marë parasysh hapsirën dhe të gjitha kushtet
ndoshta jo të mira siç i keni potencuar. Po mund të themi që nuk ka pasur ndoshta shkelje të drejtë për drejtë apo të qëndrueshme, mirë po vet fakti që nuk ju plotësohen të drejtat elementare apo kushtet elementare mund çojë në shkelje të drejta fëmijërit. Në këtë rast kur jemi te gratë, kemi pasur disa specifika, përkatësisht disa kushte që s'janë plotësuar, që është dash plotësohen me leg, duke përfshirë gratë që kanë qenë shtat zona dhe nënat me fëmijë, ku sipas ligjit është e paraqartë që të ketë hapësira të veçanta për vendosjen e këtyre grave dhe me kalimin nga institucioni paraprak në institucionin aktual ku janë, nuk kanë pasur institucion të veçantë, pra dhoma të veçanta apo shtëpiza të vogla për vendosjen e grave shtatzona dhe ato që kanë qenë me fëmijë. Ne kemi avoku vazhdimisht që duhet bëhet zgjidhje emergjente, mirë për arsyetimin atëko ishte që nuk ka pasur gra shtatzona dhe nëna me fëmijë. Mirë po, në fillim të këtij viti, ne kemi pasur një grua me një fëmijë të vogël, do të thonë disa muaj, që ka ardhur dhe ka vujt dënimin në qendrën korrektuese për gra, por që është dashur të dërgohet në një pjesë të veçantë të institucionit ku janë të vendosur të miturit, gjë që si ka plotësuar kushtet as minimale për jetesë, duke pas parasysh edhe ka pasur fëmijë të vogël me vete, ku nuk është bërë, do të thonë, akomodimi se çfarë duhet. Po, edhe ju vazhdimisht i vizitoni këto gra, cilat janë kërkesa që ato parashtrojnë gjatë vizitave që ju i bëni? Kërkesat kryesore janë lidhur me kushtet e vendosjes, sepse e thashë disa herë dhe me duhet ta them që kushtet kanë qenë absolutisht të papërshtatshme. Ku jemi te shtëpia për nëna dhe fëmijë, kemi një lajm të mirë dhe mirëpresim që veç tani ka filluar themeli, domethënë, i ndërtimit të një shtëpie të ri për nëna dhe fëmijë, ku besojmë që gjatë vitit 2024, nëse shkon gjithçka në rregull sipas planifikimit, do të përfundoj, kështu që do ta bëj një zgjidhje për këtë kategori. Kushtet ankesat përkatësisht që i kanë paraqitur gratë kanë qenë lidhur me kushtet e vendosjes, ku në atë objekt nuk kanë pasur përveç kushteve të akomodimit, pra të fjetjes edhe dhomave që s'kanë qenë ashtu të përshtatshme për qendër korrektuese, nuk kanë pasur aktivitete për me zhvillu gjatë qëndrimit apo gjatë vujtjes së dënimit, kanë qenë disa kontinjer të improvizuar ku i kanë zhvillu disa aktivitete, përkundër që shumë prej grave kanë pasur, domethënë, mundësi për me realizu aktivitete të ndryshme dhe me punu punëdore, domethënë që janë mjaft profesionale në atë fushë, mirë po nuk kanë pasur kushte ku ti zhvillu ato aktivitete. Tani me këtë projektin e ri që është duke u bërë dhe ku pritet të filloj, dhe me thonë, tashve që është në proces të projektimit, besoj që gjatë 2024 do të filloj, parashien dhe janë propozu që të ketë edhe punëtori të ndryshme ku gra do të angazhohen, do të kontribuojnë përveç që angazhohen dhe mirën me punë gjatë qëndrimit në vujtje të dënimit, ato do t'i kontribuojnë edhe shoqërisë dhe institucioneve me produktet që punojnë gjatë qëndrimeve të tyre në burg. Do të ndërtohet ky burguri në Lipjan apo është zgjedhur ende lokacioni se ku do të ndërtohet? Po, ky burguri do të ndërtohet aty ku është burgu aktual, sepse ka hapësirë të mjaftueshme, rreth 5 hektar janë domethënë në shfrytëzim dhe është duke u bërë projekti, janë duke u planifikuar të gjitha ato sipas propozimeve dhe rekomandimeve, qoftë prej organizatës tonë, qoftë prej mekanizmave të tjera të drejta fëmijë. Do të ndërtoj Ministria Drejtësisë, është thënë se që do të kenë buxhet të mjaftueshëm që shumë shpejt të përfundoj ky projekt. Ky burg pra do të ndërtohet me buxhet të Republikës së Kosovës, pra me buxhetin e Ministrisë Drejtësisë, ku këtë vit e kanë shumë fishuar projekt buxhetin për investime kapitale, ku sipas njoftimit që kemi marrë në takimet e fundit që kemi pasur me këtë grup punus, na është thënë që këtë vit, pra për vitin 2024 është miratuar buxheti për investime kapitale në vlerë 8 milion, që është shumë fish më i madh se viteve të kaluara, ku në vitet paraprake buxheti për investime kapitale nuk ka kaluar më shumë se 1 milion dhe tani kemi 8 milion që parashihet përveç burgut të Lipjanit të investohet në infrastrukturë akomoduese edhe për disa kategori dhe disa burgje të tjera. E di që ky projekt do të vazhdojë edhe ndoshta edhe në vitet në vazhdim dhe nuk është që merreni si organizatë nuk merreni vetëm me të drejtat dhe vizitat në burgjet, por merreni edhe me avokimin dhe mbrojtjen e viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës së fundit, së fundmi keni kërkuar zonja Haliti edhe disa ndryshime ligjore sa i përket kësaj kategorie. Po, Qendra Kosovare për Rehabilitim vazhdon të avokoj në vazhdimësi për të drejtat e të mbjetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë, që nga
parashimi i ligjit që i ka parapo, dhe më thonë, njojnë e statusit për viktima dhune seksuale. Ne kemi vazhdu me avoku që ky ligj të avancohet dhe të unien më shumë drejta viktimave të dhune seksuale. Gjatë vitit kaluar, ne kemi avokuar për zgjatjen e afatit për aplikim, sepse veç pat kaluar në shkurt të vitit 2023, ku në muajin gosht që është bërë plotësim ndryshimi, vetëm në atë pikë, pra, sa i përket zgjatjes së afatit, mirë po nuk janë marrë parasysh rekomandimet tona për me mjanjovë, dhe me tonë, disa të drejta dhe beneficione tjera. Kështu që ne kemi pasur gjatë këti fund viti disa takime me deputetet Republikës Kosovës, me qeveritar, me kryetar parlamentit, me nënkryetar në parlamentit, dhe kemi fillu, dhe me thonë, diskutimet për me nisë ndryshimet ligjore në mënyrë që t'junien disa të drejta, si që janë drejta në shërbime shëndetësore falas, mandej janë të drejta të tjera, dhe më thonë punësimit e shkollimit dhe përkatësisht të realizimit tyre sa më i letë, si kurse kategorit të tjera, sepse disa prej të drejtave të mjunien me këtë legjë që e kemi aktualisht, mirë po kanë mungun dështë ta mekanizmat për cilët në mënyrë që të zbato dhe të mjunien këtë drejtë. Morët në bështetje nga deputetet, nga kryetari, në kryetarja kuvendit, që të filloj nisma ligjore për ndryshimin e ligjit. Parem ne kemi mbështetjen, mirë po ne kemi bërë planifikimet tona që në fillim të vitit të ardhshëm të takohemi edhe një herë, të mblidhemi në përgrupe punuese bashkë me deputet, të takohen edhe me vetë të mbjetorit e dhunës seksuale, të dëgjojnë, domethënë, brengat e tyre dhe nevojat që i kanë për adresimet ndryshime ligjore, në mënyrë që ndoshta të marrin më seriozisht dhe gjatë vitit që vjen të punojmë intensivisht dhe të fillojmë draftimin e ligjit të ri apo plotësimit dhe ndryshimet të ligjit aktual. Kanë qenë kërkesa edhe të viktimave të dhunës? Sigurisht, viktimat të dhunës seksuale gjatë luftës përballen me problemet të ndryshme shëndetësore, ku përveç që ju ka njohë statusi si viktimat dhunës seksuale, egzoj një penzion pas njohës ati statusi, ato gjithë të ditë janë në institucione shëndetësore për të kërkuar ndihmë mjekësore, mirë po të gjitha ato shërbime duhet të ti paguajnë me para, dhe me thonë nuk janë të liruar nga asnjë pagesë në shërbime shëndetësore. Do të shohim se cilat dhe qysh do të shkoj kjo iniciativë në vitin 2024. Zoja Aliti, faleminderit që ke qenë pjesë e magazinës Info Plus. Faleminderit e ju. Faleminderit edhe juve të nderuar shikues që keni qëndruar gjatë një ore me emisionin Info Plus. Unë juftoj që edhe më tutje të vazhdoni të shoqëroni me programet tona në vazhdim. Bashkë do të takohemi nesër, deri atëherë, miru pafshim.